Lulet po i vendos të arrumbullakoj numrin e të zhdukurve nga lufta e fundit në Kosovë. Për 1620 persona ende nuk dihet gjë. E për këtë, Zunqeta thot se të gjithë janë fajtor. Pa gjeturit të cilët e tërë shëqërin ton e ka turpnu, e turpi ka lënë edhe në vetën në krim. Nisma e të rinjëve për të drejtat e njeriut me një aksion të tillë në sheshin Skënderbeu shënuan ditën e të pagjeturve. Thirrje e jona për të bërë presion publik ndaj qeverisë së Kosovës për të shtuar intensitetin e punës së saj në zbardhjen e fatit të gjithë të pagjeturve. Për të zhdukurit u mbajt edhe një ekspozit virtuale, më mirë një ishvar se sa mos me dit, nga Fondi për Drejtën Humanitare. Veçpamjes u publikuan edhe të dhëna nga një hulumtim për të pagjeturit i realizuar nga ky fond. 78% të personave që janë varrosur me metodë tradicionale janë identifikuar gabimisht. Dhe kjo ka qenë domethënë vetëm në rajonin e Mitrovicës. Për këtë çështje shefi i zyrës së BE-s në Prishtinë, Thomas Sezion, kërkoi të bëhet shumë për fatin e të pagjeturve, në mënyrë që familjet e tyre mund të gjejnë paqe. Në këtë aspekt, sipas tij, Kosova e Serbia duhet t'i lënë anash mospajtimet politike.